Nuri të ka thirrë, po. Nuri u konë. Po Nuri, ke? Kesi thirri Frederikun, Andrea, Anduelin, Big Mamën. Nura thirri Anduelin, Andrea. Yllën edhe Big Basën. Kush na thirrën? Nuri na thirri. Për zotën, po unë e kom. Thirrën nja 2-3 Ester kështu po. po. Nuk u mor vesh. Po pra ishte edhe Gania, tha o Ester. Jo Gania. Deksha, o Gani. Gani të përshëndesim Gani. Nga më di, nga, Gania s'ka kohë, megjithëse nuk e di. Ngam tu tha mu, sa dalësh nga këtu tha. S'ka kohë them. Keme më thonë. Ah. Pse s'ka kohë gjithsecili kemi kohë me ardhë. E do të shikojmë kur del shtëpia, do vish në Nga profesioni them. Po. E di, a ke patent? Hm? Patent ke? Ko, ka patent, ke patent? Po, more. Ua, sa më ka marrë mall t'jap makinën. Ata shikoj atë furgonën e tij, më kujton furgonën e punës. Fik. Vetë se kisha Po them t'jap makinës, ky thot furgonit punës. Po pra, se unë isha tetë orë punë. Punë zakonisht shtetet jashtë janë njëjta sikush. Forma e njëjtë po. sikush. Na kena pasur më të gjatë. Ti ku e hapa këtë më unë? O zi ku i çeve që mua. Është plot. Ky. E unë, oho, unë e gllabrova. Po ti prandaj bëre ashtu si. Po si e gllabrove ti, se s'po më llogarit, ma thuj pak. Ti si ke çka jo më çfarë fjala. Ku shkova mua edhe aty? Si? S'kisha më kur hodhëm. Big Mama tek. Dy mori Big Mama, një. I çova brenda unë. Si e rran mori tek do me të rran sy për sy më o ti. A do shpull syva si? O vlla, po kush e hapi, se asnjë këtu thot jo. Hm. Atë Elba. Elba? Në pse po mendosh? Po që të bëj? S'po mendohem për rri. Kush do i bëlër? Ti? Bane sikur e bona unë nesër. Futëm besë. Nuk është rënë në shkolla. Që nga i zhak. Shiko mua ça të bëj unë bëni ju. Lek të dy. Pse ti më do bësh më shpejt se ne? Ja, Vlla, ta bësh se bëj më shpejt se ju, se ju jeni dy meshkuj. Po le, Me mos flas, kë do të ishe ti këtu përveç? Si di. Me kë do të ishe se bën më shpejt se ne? Jo, duhet të ishim ndarë katër goca, katër çuna dhe dy meshkuj në fund. Po. Jena veç goca, ju mujtë ma ditë. Po, femrat, dreqi të pjellët me gjithë. Femrat kanë treguar që janë të forta. Katër goca jemi ne, të tmerrshme. Po, na mbytën meshkujt. Na mbytën meshkujt. S'ka gja me nësë, një... Jo, thjesht është zotësi. Po, zaku, po, po ma mirë është me konë ma shumë mashkuj për fermë. Po, supozoj të shku të afru njëri gjatë finales, të vynë me konë ma shumë mashkuj. Duhet më shumë meshkuj, ja, po ballë më qa flet budalli që ka. Qa lidhje ka? Fermë, s'to gjonë. Ua, po s'ra Shko, shko direkt, shko direkt. Shko direkt. Jo, ngatrua, ngatrua, Andrea. Jo, s'u vez drita alarmit. Janë ngatru, Andrea! A, jo! Ngatru! Qa? Pa është ngatruar! Ha, gapë, pra, pse tallë? Si dhe, si dhe atë të koshi, si dhe këtu, të bari. Hajde, se duhet ulem një atje Hajde, hajde. E shkreta. Po hajde, se na na lodhe, ti jo. Ngatru më hajde. A që kemi vrapuar këtu, ku ishte? Jo, aq larg. Aty ishte? Ju kanë thirrë gabim, i kanë rënë numrit gabim. Ulja aty tani, se ka desh mira gogut. Ha, gapë, po pse e bere? Po ti ke direkt e unë të do që aty, e kupton ti të që? Po jo, jo, shumë mirë, se po ti ishte për shumë kështu direkt. pastaj. Atëre është gabim, duhet ulemi aty. Jo, duhet Jo, pra ulemi e ka këtu. qitë gongun mu ul aty, po jo e ke shkëptu. Jo, vlla, gongu është ting si ai punëve. Po. Po uleni aty, ma. Jo, më hajde këtu. Unë... Ua, S'ka po rënë jo, gongu era punëve, gongu vlla. për ne, Po jeni vlla, po të bja aty rëzi. ma ka, është, ka ngatru mër burr. Jo, më vlla. Po shko O, jeni jeni ma. rëzi. S'ka rënë ai gongu, le që u tërbuam. Po si mos ra gongu, ra gongu. Qa vrapi ka bë? More, që sejtër, pse e veshë me veti ti? Dëgjo, tani duhet ulemi Do të ulesh aty, Andrea, Andrea. Po Jo, vlla, nuk këtu. ka Po i ke pyet me vizë, pra, i ke pyet. Po si mos O, ra agaj, gongu? qa të bëjmë, vlla? Ua, ky s'është mirë. Ore, Po më tërë, nuk ka rënë gongu, ai gaboj. Po i të Po bë ka do kotë më ta më tani, hupe ka desh dina mira Arsine. asaj, ka desh mira gogut. po qa ishe ky? Po Ishe që kështu? ishte prova teknike. Po shko pyet më vlla. Po jo më vlla, pse do të bëni bezdisur? Ai ra gongu, ra basën. Nga mrapa, o kam qesh. Po, pa, më mirë se po t'ishte kështu direkt syt, për shembull çfarë? Ha? Më mirë që vrapuam. Po, kam përshtypjen që duhet uleni, se mendoj që Nuk raja. Nuk raja. Kjo ishte si alarm. Po pra, po nuk u ndez as drita. Ata tani na shpjegon çfarë bën. Çfarë do shpjegoj ajo? Ik te Perita, zama, ik se, ik të bëj. Elinora, ti ke, ti. Shko ti më burr. Elinora te plevica, thot. Lëre se shkoj. Ik çik ti si krye fermere. Do të pi gong. Ditë gongu punëve valla, se di u tërbuam fare, ë? Ik unë ik ti, Ti po vrapun. Sa shpejt ja dëgj Elinora. Jo, sigur ashtu na kishte kaluar ne në mënyrën se si. Pse ku të të vrapoj? Në mënyrën se si vrapu. Ai na qorë është ky. Kaka. Na qorë nuk jam, po jam, jam shumë në të. Qa je na qorë ti? No, inati në loj, inati në sfidë penalizon, o nen. Fokuso te sfida, jo te inati. Ani kuj pi thuti? Po. Lejti se di as sport më mirë unë. Met, ka një muaj gjysmë mas nesh, di gjanë. Jashtë? Sa bon tuni? Sa ku bone? Tamën e bëj katër javë. Një muaj, e? E, tonën, po. 5 maj ka hik kjo. Jo, me zemra, pse po bën kështu? Katër po. javë, sa bojnë? 5 po. Po dhe? Po, Jo, po, Sa ti njesët? 28, 87 po. 29 nesër. 30 ditë ti ka që Me pak fjalë datën 5, kur më qelin koçkat mua, ti i bën një muaj këtu ja. O zot sa gjë e bukur do jetë kur ti jenë zojë. A ka qenë ai sa na loj jo diçka? Pse thu mua më burr? Ka kontribuar dhe Frederiku më Mua burr. dhe Frederiku ne të dy Po valla. thuje pra mërdaku se mos mos jam Frederiku Po se. mirë mua, po më- Je çik burra. një unë, një një. Pranoje. Sigur. Mos jam gjona tjetër burr. Mua, e për shembull, Populli i gjithë e din. Bëmet një rriku. Bëmet një rriku për shembull, ti një të keq, ai shkon për ditë. Dhe tjerë tu ja u mbledh votën, dueli, Elinora, ai kjo. që Rriku ka shkon për mbledh ditë do dakoti, ti shkon te sera. E do më marrë meritet e zëqë. A din që ë, kish fillu, ish bë kështu Po ja? zogu. Ah, Po nxirrën tani ta. Çoje vetë. Jo, ja desa ta çon ai vetë është s'mund. gjatë të gjitha. Ah, nxirrën jam. A hongra? Një copë, bro, shumë. Bo fëmijë. Teston be, shumë shumë. Po më thuj dhe mua të lumshin duhet për atë harxhin. Se s'bën gjë pa E Andrea. na ndroj çik dorën se ngelëm duke nga vetëm gjizë. Çfarë të bëj tjetër me atë? Kos e kos, ka kos? Mos, more vlla, mos, Mund të bëjmë gjalp, se s'kemi gjalp. Pa mos, kur gjë s'bën. Do të mes dita ka të çumës. Ka, me s'ka shkau java, si ka O, hëngër kur çuno, dy me ka, qumë, sa tu, dy kulloni atë ato qumësht, tuncet, tuncet, e për Është puna çaj jote ta jo. E çumës, është puna jote. Ato tunzi që është, për çaj është. Ignoron. Duhet Jo, se tjerë i bojnë këtë sot në fund unë e kum bo, dhe meritat e lopës i merr. Ha? Neve! Ne. Nena, erdha, erdha! Shkoll, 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 shkoll. Aha, ky thot, po ç'pun ke ti? Ja, tash i po. Jo, dale me ku shkon? Tu, këtu, Këtu. Këtu, më këtu. këtu. To. Qa bët shumë ja? Dale ti. Ha. Je shumë larg, apo jo? I kanë drejt ana. Fort, Andrea. Kujdes, tash. Ik qasa. Oh, avash. Hopa. Kap. Ha, Pra të rri. Shht, Ana. Je larg, hajde. Je larg që këtej. E di ç'do bësh, do kalosh ti, kaloj unë andej në mes. Apo e kap. Bravo, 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 bravo. Haj, hopa. Bravo. Mos je shumë larg. Jo, okej. Ha. Avash. Kapu Dana! Bravo. Okej. Qik larga. Avash. Me kujdes. Bravo. Bravo. Avash. Tu je. Hapu Dana. Dana. Ka më? Maron. Hopa! Shkallën ta shi qënë. Më shpejt erdhëm apo ikëm? Ha? Ha? Bra, ulu tash. Au, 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 Dana. Ha? Tu, këtu. Apo? Më shpejt erdhëm apo ikëm? Si më ndona, keni bo ma shpejt a ma avash se ne? Au, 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 treme. Andrea? Dale, prit, Ma prit, shpejt apo ma avash se ne? Si më ndoni? prit, Them se ma shpejt, bravo. prit. E pe, Dana, Dana. pa e ngrit fare. Ulu poshtë, ulu poshtë, na. Na, na, na. Ne, Hajde, hajde. Hajde, hajde. Ulu. Ashtu, bra. Ulu, ulu, ulu. Atë. Do ne, Elinara, ne duhet falenderojmë Tring Pa tjetër. për këtë eksperiencë kaq të bukur. Tring. E pasi Që na shumë bukur të mundsoi. gjupi njerë. Me Dhe ngjan tamam si ata. dhuroj familjarëve të tu Dhuroj të nostalgjinë më të bukur, e cila transmetohet vetëm nga Tring. Nga Tring Tringu. gjithmonë me ty, plako. Faleminderit që na bëre të mundur këtë lloj eksperience kaq të bukur. Edhe këtë loj kaq të bukur. Këtë lloj kaq të bukur. Dhe Edhe për këtë uniform kaq të bukur, se s'kisha vënë ndonjëherë nga këto në kokë, që më pëlqen shumë. fik rutinën dhe ndis Dhe ndiz Tring. Tring. O, zot. U kënaqem. I A e, vet- besoj se kemi bërë shpejt. Nga më të shpejtët, Tring, Tring. Ashtu si që gjithmonë ishte me ju. sfida jon, ashtu është dhe Tring. Aq i shpejt, është më i shpejt se sa shpejtësia, se sa drita. Si shpejtësia dritës. Njësoj me shpejtësinë e Njësoj me dritës. shpejtësinë e dritës. Hankoni tash ti, keni internet. Ashtu dhe. Ja ku i keni. Unë kam hallë se Tring do na vëri ndaj përgjegjës. Mua ndaj menaxhere. Me këtë gatishmëri kaq efikase, kaq të shpejtë. Me këtë sprint kaq që kemi neve. Phoenix. Me këtë sprint, O, me Anduel, këtë shpirt gare drejt thuj. sprint. Po mirë, mirë, dakord, po e kemi bërë. Po e kemi bërë Jo, shpejt. po, ju nëse e vendin e dytë e keni sigurt. O, Dana, po mos më kafsho bluzën, dale, ulu këtu se mërzitet Tringu E di që po qa bën doja zhurmë. unë, doja ti hipja në qika sa makine, aty anë, para mrapa. E, tani na ka marrë Aman, malli. o zot. Që ta bër, ta kompletonim punën tonë, për të zënë një, ta kompletonim civin tonë për Shiko, punë të ti Tringu. Andrea, po të dëgjon Tringu që ke shumë kërkesa. Rriur që të plotësoj disa gjëra dhe... Po tashi do njëri punëtor, do njëri vigjilent, do njëri pronto. Ashtu, a? Të gatshëm. Je më punëtor se mua ti. Jo. Ti do flas për veten tënde, do flas për veten time. Njëri që e ke Oh, 24 Dana, orë në ulu, 7 gati. ulu ka motër, Pa atë marrë keqen, parasysh ulu. shi, breshë, Ulu këtu, borë, ulu se do t'jap diell, koko. Ça të jetë, pa marrë parasysh kushtet atmosferike, Po. jam në gatishmërinë tuaj të rinj. Pres përgjigje. E, ciao, mirupafshim. Hankasti. Po ti ça do flasësh? Unë do them që Hajde. përveç se është shumë i shpejt edhe ka një super cilësi se unë e përdor, por ka dhe ato ngjyra që i ka fantastike, që se unë jam Mos të flasim për filmat e fundit. Ka përdorur ngjyrën time të preferuar në dizajnin, qoftë për logo, qoftë për ato. Kështu që unë jam... Mos të flasim për një kanal enkas vetëm për filmat shqiptarë. Po. Ja, pra. Ja, Tringu është i veçantë, mos ke çaj të. Ja, Për kanalet sportive. Që them unë ty nga ato filmat shqiptarë E di, që jep e di. Tringu. Po dhe unë, Lyf ose Qorri Bibës, është tek ajo... Ma gjete vaktin dhe ti tani. Thua shka këto. Po ja ça të bën Tring, do nostalgji. Unë para se të vija këtu seriozisht, për Mund të, zotin. mund të na e bëri edhe një herë tjetër sfidën Tringu me që ti po, Para se të vija po, këtu, po mburesh shumë për veten. para se të vija këtu, ja u lash atyre të mive, ja bëra abonim në të, Po. edhe ja u instalova, se është me, është me të shkarkuar programi. Dhe i thash, na ku e keni, më shikoni atje. Qa të bëj një atje unë, do më shikoni këtu në televizor të brenda. Se do hy brenda në televizor, i thash. Nuk mos më thërrisni se s'u dëgjoj, se nuk dal dot në televizori, po që edhe ja u bëra. Dhe mos fol kaq shpejt. ha. Ja u bëra, jo, me gjithë mend ja u bëra abonimin se më mira kishte ma, ku ta shohim, thoshte mami, ku ta shohim? Kurse mua Ku? ka shkuar Ku? Mm. goca që që e ka bërë për Tringun që ja u ka bërë edhe motrave të mia që janë në Milano. Kështu që Tringa është gjithmonë me ne, aty ku neve du, ku kemi nevojë. Shumë fast, shumë i shpejt. Ama se të dua. Po ua, ishte shumë sfidë ua, drejt, argëtuese. Shumë Se të dua argëtuese si shumë. sfidë. Ik, se di unë që kem ça ke nevojë ti, po s'jam ai. Shumë argëtuese si sfidë. Mua ha? më pëlqeu Ka shumë. adrenalin. Më pëlqeu shumë. Prandaj të thosha aty tash, po se bëj ti e, kisha qef. Unë për veten time e, si fi- si fitues i sfidës, se e shikoj veten fitues, them Edhe unë drejtën. po ashtu. Unë për veten time abonimin e kam marrë për një vit rresht në Tringu, në sfidën që aq fitova të me gjithë. Albën. Ashtu Po. dhe. Tash në Tringu, Po, ti që ta dha, po, vërtet. tash me unë Albën. pres Ti je në një falenderues. Po, jam shumë falenderues, ti jam realist, sinqerisht. Tani që po të them unë, unë nuk, nuk mirë, po unë kam shumë dëshira, nuk di nga t'ja nis, po ja u la atyre, po tjetë për dhurata. Ja u la atyre në dorë, se dëshirat e mia nuk kam shumë, Për shembull, kam shumë. kam një thes për me shembull, nuk do dëshira. të ishte bukur të ishte një kolonë zanore e siglës. E, Ha, si shiko mendon? tani. Se zëri jot është Nuk bilbil. them kë reklam kam bërë, ja për them tregoj Tringut, se nuk them për që, po reklamën e parë në Shqipëri e kam bërë unë dikur, e, që përfaqësova, domethënë herë e parë që dilte një femër dhe bënte një reklam për një kompani. X po. Kështu që dhe Tringu, nëse e pëlqen imazhin tim, mund t'i bëj një reklam Ose shumë të ti është bukur. voice-i. Po. Dhe voice-i nuk do të ishte Ose keq. zëri, po t'i pëlqej zëri. Po prap thot edhe ti që ke pak burravece si puna Andrea, sot Tringu. Shiko, m- ë, mburrja është thjesht po. Më fal. Ashtu dhe. Mburrja që të marrësh vesh ti dashur. Mburrja nuk është thjesht unë, unë, unë. E pra, është thjesht po jam çik rezultati i modeste, asaj, po, e, Andrea. bravo, po. Më pëlqen që të jem e çik kështu. Jo se s'kam dëshira, kam shumë, po nuk më pëlqen të flas shumë për veten time. Kështu që prandaj them unë ja lë atyre në dorë. Mua më pëlqeu sfida, jam shumë e kënaqur. Nëse pa gjë nuk duam të dalim Edhe nga jam e ferma. kënaqur që me që Agai na bëri këtë ftesën për të futur këtu, patëm shansin që të jemi në një sh- në një reality show kaq kaq gjigant që eh, janë edhe këta pjesë e kësaj gjithë kësaj e, e këtij reality show dhe më bëhet qefi që sepse është një eksperiencë një herë në jetë, që të vjen një herë në jetë. Dhe nëse kesh- përsëritet, nuk i ka më nuk ato. ka më të njëjtën vlerë dhe të njëjtën Ndjesi. ndjesi. Kështu që për këtë jam shumë falenderuese. Kështu që përveç Agait falenderoj edhe uh, Tringun që është pjesë e kësaj platforme gjigante. Love you. Gjithsesi. Edhe shpresoj që edhe neve të lëmë një lloj gjurme, që të gjithë këta të jenë të jenë pak si të thuash krenar. Me thënë drejtë. Të jenë të kënaqur me neve, domethënë të të edhe këta, pavarësisht debateve, se neve të gjithë jemi jemi njerëzor dhe bëjmë edhe debate, se kështu është në përgjithësi, siç është dhe jashtë, është edhe këtu brenda. Besoj se e keni vënë re që pavarësisht debateve, konflikteve që kemi. Keqdashje nuk besoj që të kemi karshi njëri tjetrit dhe kjo për mua ka rëndësi. Kur vjen muhabeti te sfidat, jemi kokë më kokë ngjitur, një trup, sikur një trup që realizojmë sfidën, pavarësisht me rezultatin e humbim apo fitojmë, e rëndësishme është që jemi bashkëpunues. Mua më ka rënë me ty, më ka rënë me Yllin për shembull. Mm. Nuk e di më ka me Albën më ka rënë, e kupton. Po. Me Yllin dhe me Albën, me dy personat për shembull që unë nuk nuk i dua, nuk si konkurrent, e kupton. Uh, jo si njerëz, jo si persona. Që s'ke pasur marrëdhënie aq të afërta, e, siç ke me të tjerët, e, por kështu po. janë sfidat, nuk të bien gjithmonë njerëzit që që do t'i aty është e bukura dhe në sfida, e kupton? Por, Se njifesh më shumë çik me të gjithë. Duhet na kuptoni që mbyllja, trysnia, gjë tjetër nuk mendojmë këtu përveç se ça do thojë Elinara, ça do thojë Andrea, asgjë tjetër, ose kur të gdhihemi, kur do fillojmë, kur do ziremi. Harron realitetin jashtë. Por realiteti jashtë është komplet ndryshe. Dhe të duket sikur çdo gjë rrotullohet rreth kësaj fermës këtu ku jemi ne. Unë për shembull në punë jam shumë shakator, jam shumë gazmor, jam shumë batutaxhi, jam shumë allegro, jam i gjymerë, qoftë ndash ti për organizime, ndash për tavolinë, ndash për gjë, jam shumë, po këtu është edhe kjo gjë po më vjen inat nga vetja ime se e kam diçka brenda vetes time që ti e di shumë bukur. Se ke presionin psikologjik që, bëj, që të krijohet nga të gjithë. Atë që bëj në rrjetet sociale dua ta bëj këtu, po s'kam atë hapësirë. Megjithatë, jo më mund t'i bësh, po këtu je ka angazhime të tjera që po. i takojnë fermës, që kafshëve kësaj pjesës që bën ti ke serat, ke këto edhe edhe këtu që për që kujdesemi për ambientin jashtë, brenda, kemi qenë shumë njerëz, edhe ka qenë edhe një mbingarkesë. Dhe shiko se kur je jashtë, duken gjërat pse bëjnë këta kështu, po po të jenë brenda. Jam shumë e bindur që Hajde këtu. Pa dashur këtu përfshihesh emocionalisht. Dardana, hajde këtu. Është e paevitueshme. Po. Që kushdo që futet do përfshihet se harron këtu që je je live ndonjëherë. Unë për vete harroj shumë herë që jam 24 24. Ne jemi një lloj dhe mikrofoni nuk e vëmë re se e lëmë këtu. Tjetër, se të bëhet kjo gjëja pjesë e vetes tënde. E harron. E di kur e kur e vë re unë për shembull, ka momente të caktuara që shikon që ko, ngre kokën lart, u pas ka kamera, po unë shumicën e rasteve e harroj fare kamerat. Unë unë e di, ka momente që i shikoj ndonjëherë, i shikoj vetëm si kështu, them, imagjino, kjo mua më çon në sytë e qindrave shqiptarëve. Po. Fiksohesh në një kohë kështu, po kur ha, kur pi, unë ose kur rri, kur fle, kur krroj naj dhëmba, naj hundë, harroj fare që jam. E po tani, ajo është pjesë njerëzore. Domethënë, jo se e bëj unë, po gjithsekushi është në jetën e tij kështu jashtë kamerave është Nuk e mban dot, sado çdokush mund ta mbajë të fshehur pak atë apo përsëri është vetmi. Jo, nuk. Është e vetmja gjë këtu, i tillë format që të zhvesh. Po të zhvesh se ti një moment do do hutohesh, edhe do kujtohesh që që je, domethënë do bësh të gjitha gjestet që bën një njeri, no, njeri ku që është i bën në shtëpinë e vet. Kupton? Ama ka një gjë që publiku ka qejf të të njohë ashtu. Ka qejf të njohi, po ka qejf të të njohi, po edhe sigurisht që ti ashtu do jesh, se s'ke si të jesh ndryshe. Po. Nuk, nuk, kjo nuk është film që e bën me regji, është je live. Po. Dhe sado ti të, të mundohesh të hiqesh sikur je ndryshe, do dalësh një moment kush je ti. Kur filloi ferma, zhvishesh këtu nga total, nga çdo gjë. Kur filloi ferma vjet, mora vesh, domethënë se doli sigla, dolën të gjitha, hmm. që Tringu do të ishte po. që do ta transmetonte. E i shkruaj në rrjetet sociale, në Instagram. Kujt i shkruan? Tringut. Aha. Në Instagram. Po. Se ka faqen e vet. Po. Edhe i shkruaj unë përshëndetje si jeni, jam interesuar për të bërë këtë OTT-n, OTT-n. Aha. E nejse, se doja ta shikoja ç'është e vërteta, se që kur ka filluar, për atë zot që edhe njerëzit e mi, po dhe plus dhe ata që më ndiqnin, thoshin, ore, si ka mundësi që nuk ke hyrë ti atje. Mm. Një ndër ato ka qenë Ka qenë një ish fermere këtu brenda. Aha. Ajo më thotë, ke qenë motra. Pse, ja, bëj durim se rrezik të i Po, dyti e do di jesh për dhe ti, këtë, thoshte. po. Për atë zot, po që përshëndes. Sa e mirë që A mund është. Se di nëse ja them. Ja, unë e di për këtë thua ti, se dhe unë e kam pasur rastin ta Marianën, njoh Mariana shumë pak. Të përshëndes. Po ma ka dhënë atë energji shumë të mirë se Shumë. kam qenë diku që për të kënduar në një Unë kam emision. pirë një kafe me atë dhe Edhe kemi qeshur Po. pa fund. para se të hapesh ferma, e kupton? Po, pra po. Edhe unë flas para një viti e gjysë, dy. Dhe kur doli vjetësh. ajo, se e kisha suportuar shumë, kur doli më mori në telefon, në WhatsApp, edhe më tha se na e që jetë në Itali edhe më tha që shpirti motrës, mora vesh, më kanë thënë që më ke përkrahur, tha shumë faleminderit, do ta kthej edhe unë, tha. Do vi radha dhe radha jote, këtu do jemi. I thash, po jo, me, po se besoj, jam dhe e këtej, mund të ketë të tjerë, më të dëgjuar, më kështu. Po i tha, do dish një gjë, tha. Ajo fermë, ti se ke iden sa herë të ka menduar atje, tha. Sa herë të ka menduar, tha, duke të parë të serat që punon, Nga batin që ke bën. të ka njohur jashtë, e kupton? Po, pra, po. Dhe jo vetëm ajo, po edhe njerëzit që më ndiqnin në Instagram, thoshin, ore, si ka mundësi, ti duhet atje. Si se kanë thënë ty për këtë pjesën që të njohin, mua ata që më njohin për edhe mua kështu, përveç fëmijëve që po, Po. po, po edhe ata që më njohin ti do kafshë, ti E, ata për po, aty, ti do fik. natyrën, ti. Se unë ashtu, ku unë edhe kur iki që iki me ushqim, E merr me shkoj aty vete. ku është natyra dhe ku edhe me kafshët, domethënë, aty jam gjithmonë Edhe kam qenë. i shkruaj, unë shkon dhe këte, e instaloj, kisha një telefon, kisha një iPad. Edhe i kisha kështu ja, të dy, një që dyshi. Po. Që mos të mikte në një... E, nga në ato një- nga ato tuat, të po. mia. Nga Kam ato, bërë shumë. po, që të kam Një ndër parë të dhe unë. Bukrat ka qenë, një të bukrat ka qenë e mbaj mend këtu vjen. Kur kishin misër, se kam pasur misër këta aty. E, jo, unë e më falë, Andrea, që ndërpres, e di që kam menduar kur të parë ty unë. Sa ko pas ka ky të rri ka të bëka këto. Ta, ndërkohë unë që ngrihesha në 5 E, edhe... domethënë se unë duke llogaritur kohën time që s'kam hiç kohë me nejt aty. Mhm. Ua, sa, po, përveç se më kam pëlqyer, ë, Po. po pas ka kohë të bëka këto, i ndiq ka çdo gjë se ti. Po, po, unë isha pikat kyçe, unë merja Po, pikat bre. kyçe, në tërë prime-in bëja 2 video, 3 video, nxjerra Po. kuptimin e 4-5 orëve që ishte prime-i. Edhe ka qenë vjet kam marrë mbjell misër. Edhe atë flutrën që vjen hedh ujë kështu, ajo që është atje. Dada ngulte dy ish fermer, ka qenë Riana Galliu dhe Valeri. Edhe e morën ata në tokë. E kupton ti? Ëhë. E morën e ngulën hurin. Po. Edhe hip njëri mi tjetrin lart për ta lidh lart. I thash unë, a, drejt, a, lyfa që jeni, lyfa jeni, lyfa. Po kape e shtri hurin tokë, lidhe me tel, fute zorën, lidh zorën, ngri me gjithë, ngul hurin, ja iku E, po mbaroj.